po atë dit a i u shfuqizua, kështu delet me të mjera të kopes që po më shikonin, e kuptuan se ajo ishte fjala e Zotit. Atëheru thash atyre, po t'ju duket e drejt më jep një pagën time, nëse jo lëreni. Kështu ata e peshuan pagën time, 30 sikla argjendi, por Zoti më tha, hidhja po qari çmimin madhështor me të cilin ata më vlerësuan. Atëheri mora 30 siklat për argjendi dhe i hodha në shtëpinë e Zotit për poçarin, si kundër më porositi Zoti. Këndimi nga letra e Pavlit drejtuar Galatianëve. Urtësi letë vëmëre. Vëlezër, për mua qoftë larkë të mburem për tjetër gjë, veç për kryqin e Zotit ton Jesu Krisht, me antët e cilit bota është kryqëzuar të kune dhe une të bota. Sepse në Jesu Krishtin as rrethprerja nuk ka fuqi, as pa rrethprerja, por krijesa e re, edhe për të gjithë sa ecin si pas këti regulli, paqe për dëllim qoftë mbi ta dhe mbi Izraelin e Perëndisë. Tani e tutja askush letë mos më shqetësojë, sepse unë mbaj shenjat e Zotit Jesu në trupin tim. Hiri Zotit ton Jesu Krisht, qoftë bashkë me shpirtin tuaj e vëllezër, amin. Paqja është në Zotin e popullit. Aleluja, aleluja, aleluja. Urtës i drejtë të dëgjojmë ungjillin e shenjtë. Paqja në të gjithë dhe në shpirtin të. Këndimi prej Evangjelit të shenjtë pas Mateu. Letë vëmëre. Lavdimë ty, o Zotë, lavdimë ty. Në atë kohë si u gdhi, gjithë kryeprifterinë dhe kryeprejtë e popullit dhanë e morën këshillë kundër Jesuit që ta vrasin, edhe si e lidhën e çuan dhe dhanë në duart Pontë Pilatit qeveritarit. Atëhere, kur pa Juda, a i që tratoj se u gjukua për vdekje, u pendua, dhe ktheu prapë të 30 argjendët e kryeprifterinë dhe pleqë duke thënë, bëra faj që dorëzova gjak të pafajshëm, edhe ata thanë, çpun kemi ne, ti ke për të parë. Edhe ai, si hodhi argjendën në tempull, iku e shkoj e u varë. Edhe kryeprifterinë si morë argjendët thanë, nuk është e udhës t'i vematonë në thesarë të tempullit, sepse janë shmim gjaku, edhe si dhanë e morë këshil, blenë me to arën e shtëmbarit për të varosë latit huaj. Prandaj, ajo arë u quajt arë gjaku gjerë më ditë sotme. Atëhere u përmbushë që shtënë me anë profitit Jeremia që thotë, edhe muarën 30 argjendat, shmimin e të shmuarin nga të bitë e Izraelit, dhe dhanë arën e shtëmbarit si shme porosit i zorti. Edhe Jesui, ndenjë për para qeveritari dhe qeveritari e pyti duke thënë, ti e mbreti judejnve, edhe Jesui thotë, ti po thua, edhe kur akuzoj nga kryeprifterinë dhe nga pleqë nuk përgjigje fare, atëhere Pilati thotë, nuk dëgjonë sa dëshmojnë kundër teje, por ai nuk ju përgjigja si fjalë, kajsa qeveritari shudit e fortë. Edhe qeveritari kishte për zakon për të kremte, ti lëshon të popullit një të burgosur atë që të dorin ata. Edhe atëhere kishin një të burgosur me emër që quhej Baraba. Ndërsa ata pra ishin mbledhur, Pilati u thot atyre, cili ndoni të lëshoj juve, Barabain apo Jesuin që quhej Krisht, sepse dinte se u dorëzua nga smira. Edhe ndërsa i porinte mbi fronin e gjyqit, gruaja e ti dërgoj një njeri të kaje i tha, ti mos i bëj gjë ati të drejtit, sepse sot pësova shumë në ëndër për atë. Edhe kryeprifterinë të pleqët unë blodhë në bush në mëndjen turmave që të lypin Barabajin dhe Jesuit të avrasin, edhe që qeveritari ju përgjegjë u tha atyre, cili nga këta të dy doni të lëshoj juve, dhe ata i than Barabajin, Pilati u të dhe atyre, ç'të bëj pra Jesuin që quhet Krisht, të gjithë i thonë, le të kryqëzohet. Edhe qeveritari tha, përse
ç'të keq e ka bërë, po ata bërtitin më tepër duke thënë, le të kryqëzohet. Edhe Pilati, si pas e s'ka dobi, po më tepër trazir bëj, mori ujë, lau duar për para turmës duke thënë, i pafajshëm jam nga gjaku i këtij të drejti, ju keni për të parë. Edhe gjithë populli përgjigje tha, gjaku i tij qoftë mbi ne dhe mbi tan. Atëhere u lëshoi atyre Barabain dhe Jesuin si rrau me shufër e dorëzoi që të kryqëzohet. Atëhere ushtarët e qeveritarët morën me vete Jesuin në pretore dhe mblodhën gjithë tokën e ushtarëve dhe e zhveshën dhe i veshën aty një rrobë të gjatë të kuqe dhe thurën një kuror ferash ja bunë mbi krye dhe i dhanë një kallam në dorën e djathtë dhe i ranë një gjupër pagjar aty dhe përqeshin duke thënë, gëzoku mbreti i udhëmeve. Edhe si e përshtyn, morën kallamin dhe i binin kokës dhe pasi e përqeshin, i zhveshën rrobën e kuqe dhe veshën rrobat e tij dhe e çuan që ta kryqëzojnë. Edhe duke dalë, gjetën një njeri Qirineas që kishte emrin Simeon. Këtë e zunë nga ri që të ngrej kryqin e ti. Edhe kur erdhën në vënd që quaj Golgota, që do të të vënd i kafkës, i dhanë të pi uthull të përzirë me vrerë, por a i se i provoj nuk desh të pinte. Edhe si e kryqëzuan, ndanë robat e ti duke edhur shorë që të plëtsojt që shtërë nga profeti. Ndanë robat e mija në mestyre dhe përveshjen ti me odhë shortë. Edhe duke ndënjur e ruanin atje dhe i vunë si për kokës të ti shkaku në kryqëzimit të ti të shkruar. Ky është Jesui, mbreti i udhëmeve. Atëhere kryqëzojnë bashkë me ato dy kusarë, një më të djathë dhe një më të majtë. Dhe ata që shkonin pranë e shanin duke tundur kryet e tyre duke thënë, ti që prysh tempullin për tre ditë e ndërton shpëto veten tënde, në je biri Perëndis, zbrin nga kryqi, kështu edhe kryepriftrinjt bashkë me shkronjës të pleqtë e përqeshnin atë e toshin, të tjerë shpëtoj, veten e ti nuk mund të shpëtoj, në është mbreti Izraelit, le të zbres tani nga kryqi dhe t'i besojmë. Shpreson të më Perëndin, le të shpëtoj tani ndë qovë se do, sepse tha se jam birë Perëndie. Gjithashtu edhe kusarët që ishin kryqëzuar me të e shanin. Edhe që nga ora 6 u bë një errësirë, mbi gjithë dhenë gjerë në orën e 9. Edhe në orën e 9, Jesu i bërtiti me zëtë madhë duke thënë, Eli, Eli, lama, sabakthani, që do të thotë, Perëndia im, Perëndia im, pse hoqe dorë prej meje? Edhe disa nga ata që ishin atje kur dëgjuan, thanë se po tërhet Elijan. Dhe me një herë u lëshuan një nga ata dhe mori një sfingjerë dhe mbushin utull dhe vurin kallam dhe jepte të pi. E të tjerë thoshin, le të shohim, në qovë se vjen Elija të shpëtoj. Edhe Jesui, si tiri përsëri me zëtë madhë dhe shpirt, edhe ja, kur tina i qenë tempullit u qamë dysh, prej se lartë i gjerë poshtë, dhe toka u tundë, dhe gurët plasë, dhe varet u hapënë, dhe shumë tropa shëntorë që kishim vdekur në gjallën, dhe dole nga varet, pas gjallës e ti, e hyrë në qytetin e shenjë dhe u shfaqën në shumë vetave. Edhe kryeqinësi, edhe ata që ishim bashkë me të duke ruajtur Jesuin, kur panë tërmetin dhe shpunu bë, u friksuan fort e thanë, me të vërtet, ky paska qenë birë Perëndie. Edhe atje, ishin shumë gra duke vëzhguar prej së largu të cilat kishin shkuar prapa Jesuin nga Galilea, duke i shërbyer ati. Në mes të tyre, ishte Maria Magdalini dhe Maria e me Jakobit dhe Josiut dhe ama i bive të zevedhe. Drejto hapët e mi si pas fjalesate dhe asni pa udhësi të mos më pushtoj, shpëtom nga shpifjet e njerëzve dhe do të ruaj urdhëresat e tua, shfaq fytyrën tënë dhe bishërbëtorin tënë dhe mëson porësit e tua, goja ime umbusht me lavdrimi tënë do Zot, që të të himnoj me lavdin tënë dhe tërditën madhështin tënde,
Shenjtë Perëndisë, Shenjtë Fuqishëm, Shenjtë Pavdekshëm, Shirona. Shenjtë Perëndisë, Shenjtë Fuqishëm, Shenjtë Pavdekshëm, Shirona. Shenjtë Perëndisë, Shenjtë Fuqishëm, Shenjtë Pavdekshëm, Shirona. Lavdiatit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën një jetë amin. Trinjetër Shenjtë me Shirona, o Zot, fala mëkatet tona. O Zot i madh, ndjej pa udhësitë tona. O i Shenjtë, lushtro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdiatit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën një jetë amin. Ati unë që e në qejtë, u shenjtërovë të mbrytë, arthëm retria jote, u bëftë të dëshira jote, si në qjellë, ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përdiqë me epna neve sot, dhe falë në fajë tona, si kur se dhe ne u a falin fajëtërve tanë, dhe mos në shtirë në nga si e por shpëtona nga i ligu. Se i otë e në mëtëria dhe fërësia dhe lavdia, të piri dhe shkutë të shëj, tani e përherë një jetë dhe. Amin. Eni të himnojmë të gjitha atë që u kryqëzua për ne, se atë pa Maria mbi drua e thoshte, ndonë se duron kryqë, po ti e biri im dhe Perëndia im. Mëshiro o Zot, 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 mëshiro o Zot. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. O Krisht Perëndi që adhurohesh dhe lavdërohesh në çdo kohë dhe në çdo orë në qiellin mbi dhe, zemër gjerë, zemër dhëmshëm, mëshirë plot që do të drejtë dhe mëshiron mëkatarët, që i thret të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme, ti o Zot prit lutjet tona në këtë orë dhe drejtoje testën tonë sipas porosive të tua. Shëndrona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendimet, pastrona mëndjet dhe shpëtona për çdo hidhërimi, të keqe dhe helmi, mbrona me engjët e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u dhehequr për ushtrisë të tyre, të arrim të baresim të bashkimi besës dhe të njohja e lavdisë sate të pafruar, si bekuar jeni e tjetë vamin. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, lavdiatit e Birit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën jeni e tjetë vamin. Më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa ocenuar lindë e fjallën përëndime të vërtet të lindës se ty të madhërojmë, bekoa atë në emrin e Zotit. Përëndia na për të lejë dhe na bekof, na tregof, gritën për dyrësëve dhe na për shëngof të. O Krisht, drita e vërtet që ndryshon dhe shëndron shdo njëri që vjenë e botë, u shënof në mine drita për dyrësate, të qikoj me dritën e pa ofruar dhe drejto për pikje tona në veprim të porosive të tua, me ndërmetimet e mamësate dhe dhjetë shëntorve. Amin. Eja në t'i falemi e t'i bjem dërkëm Perëndisë mbreti ton. Eja në t'i falemi e t'i bjem dërkëm Krishtit Perëndisë dhe mbreti ton. Eja në t'i falemi e t'i bjem dërkëm vetë Krishtit Perëndisë dhe mbreti ton. Gjyko o Zot ata që bëjnë pa drejtësi, lufto ata që më luftojnë. Merë murojën dhe armët edhe ngrihu të më vish në ndihme. Kape dhe sëpatën dhe zëru udhët atyre që më ndjekin. Thua ju shpirti tim, unë jam shpëtimi ytë. U cënderofshin dhe u turbërofshin ata që kërkojnë shpirtin tim, u këthifshin prapa dhe u mbulofshin me turp ata që mendojnë të këqija për mua, u bëfshin si byk për para erës, edhe angjëlli Zotit i hidhëroft, u bëftë u dhe tyre erësirë dhe humbje, edhe angjëlli Zotit i ndjekte, sepse pando një farë shkaku e fshehën për mua kurth, me ligësi për brenda dhe më kot e poshtëruan shpirtin tim. Leti ngrijet ati kurth pa pandehur, edhe rjeta që fshehu e zënd, edhe rënd vetë në këtë kurth. Edhe shpirtim do të nga zëllohet më Zotin, edhe do të kënaqet në shpëtimin e ti. Gjithë eshtrat e mje do të thonë, Zot, cili të ngjan ty që shpëton të vobektit, prej më të fortit se ai, dhe të vartëprin dhe të pafuqishmin prej atyre që e plaçkitin? Ungritën kundër meje dëshmitar të padrejt, më pyetën për punë që nuk i dija. Më shpërblyen të mirat me të këqia, më hidhëruan shpirtin njësoj si ai që nuk ka fëmi. Po unë, kur ata më shtrëngonin, vishesha me thesë dhe e përulja shpirtin tim me agjërim, edhe të falurit tim kthehej në gjirin tim. Sillesha por si një mik, por si me një vëlla tonin, përulesha por si ai që mban zi dhe vajton. Po ata u gëzuan në fatkeqësin time, edhe umblodhën bashk, umblodhën si frushkuj kundër meje, e unë nuk e dija, u shpërndan, por nuk u penduan. Më ngacmuan, më tallën me nënçmim,
kërcëllitin lëmbët kundër meje. Gjerë kur të të vështrosh o Zot, nëzi shpitin tim prej pa udhësive të tyre, të vetëm lindurin tim prej luanëve. Do të të lavdërojnë në mbledhje të madhe, në mes të popullit të të shumë do të të himnoj. Mos u gëzofshin për mua ata që më janë armishë me të padrejt, ata që më kanë më ri pa ndo një farë shkaku, që bëjnë shenjë me sy, se mua më flasin me pache, por në zemërimin e tyre mendojnë mashtrime. Zgjeruan gojën e tyre kundër meje edhe thanë, ah, Samir, Samir, ah, sytë tanë panë. Pe o Zot, mos heshtë o Zot, mos u mërgo prej meje. Ngrihu o Zot, dhe vëri vesh gjukimi tim, o Perëndia im dhe Zoti im, në gjyqin tim. Gjyko o Zot si pas dritësi sate, Zoti dhe Perëndia im edhe mos u gëzofshin për mua. Mos thënçin në zemrën e tyre, i lumë të shpirtit ton, as mos thënçin e përpima të. U turpërofshin dhe u turbulofshin bashkë ata që gëzohen për të keqen time, u veçin me trup ata që mbahen me të madhë kundër meje, u gëzofshin me brohori dhe u gazëllofshin ata që duan drejtësinë time, edhe thënçin për herë madhëroftë Zoti ata që duan paqen e shërbëtorit të ti. Edhe gjuha ime do të flasë për drejtësinë tënde, edhe gjithë ditët për lavdërimin tënd. O Perëndi, mos e fshi lavdërimin tim, se goja e të ligut është goja mashtruesit dhe u hapën kundër meje. Folën kundër meje me gjuhë të reme, me qarkun edhe me fjalë smire, edhe më luftuan pa ndonjë shkak. Në vend të më donin shpifën kundër meje, po unë lutesha. Edhe më shpaguan të keqe në vend të së mirës, edhe më ri në vend të dashurisë për mua. Vunë një njeri të keqë mbi atë, edhe kundërshtarin denjën e të djathë të ti. Kur të gjykohet, dalë të i dënuar, e të falurit e ati u zënd për mëkat. Ditët e ati u bëfshin të pakta, edhe tjetër e martë vendin e ti. Të bitë ati u bëfshin jetim dhe gruaja e ti e ve. Të bitë ati u sjellshin andeje këtej, duke shkuar në vend të huaj, lypshin dhe u dëbofshin prej tokave të tyre. Hua dhënë si i kap të gjithë çka, edhe të huajt le të shijojnë mundimet. Mos pas se kusht të ndihmoj, edhe mos pas të ndonjë që të tregoj dhembje për jetimet e ti. U shofshin djemët e ti, u shofte emri i tyre në brezin tjetër, u kujtofte pa udhësia e etërve të ti për para Zotit, edhe mëkati i nënës e ti mos u shoft. Qofshin për para Zotit për herë, dhe u shkretofte prej dheut kujtimi i tyre, se nuk u kujtua të bënte për dëllim, po përndoj që njeri unë e vobekte nevojtar, dhe vuri në zemër dëshirën për ta vrarë. Me qënë se deshi malkim, kështu artën bi ata, me qënë se nuk pëlqeu bekimin, bekimi u largoft prej ati. Veshtë malkimin por si robë të ti, kështu por si uj i hyftë në të brendshmet e ti, edhe por si vaj në eshtrat e ti. Ju bëftë por si roba që vesh, edhe por si brezi që ngjesh për herë. Këtë shpagim kanë prej Zotit kundërshtarët e mi, edhe ata që flasin keq kundër shpirtit tim. Po ti o Zot Perëndi, për emrin tënd, puno bashkë me mua, se për dëllimi ytë është i mirë. Çlirom se jam i varfër e i vobekt, dhe zemra ime tronditet për brenda meje. Shkova por si hija kur vjen, u shkunda poshte lartë por si karkalec. Gjujtë mu dobësuan prej agjërimit, edhe mishi i mu dobësua, edhe unë u bëra shpërnderim ndër ata, kur më shojnë të tundin kryet e tyre. Ndihmom o Zot Perëndia im, shpëton si pas për dëllimi tënd, që të njohin se kjo është dora jote, se ti o Zot e bëre këtë. Ata le të mallkojnë, po ti beko. Ata që ngrihen kundër meje le të turpërohen, po shërbëtori yt le të gëzohet. Veshçin trup ata që më kanë mëri, edhe me trupin turpin e tyre mbulofshin veten e tyre por si rob. Do të lavdëroj fort Zotin me gojën time, do ta lavdëroj në mes të shumicës, se qëndroi në të djathën e të vobektit për të shpëtuar shpirtin tim nga ata që më përndjekin. Për dëllim o Perëndi sipas për dëllimit tënd të madh, dhe sipas dëmshurive të tua të shumta, shuaje pa udhësinë time. Lam krejt prej pa udhësisë sime dhe pastron prej mëkatit tim, se unë e njoh pa udhësinë time dhe mëkati im është përpara meje kurdo herë. Te ti vetëm mëkatova dhe të keqen e bëra përpara teje, kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe i kthillët në gjykimin tënd. Se ja tek uzura në pa udhësi dhe në mëkate më lindi nëna ime, se ja tek deshe të vërtetën, të patreguara dhe të fshehtat e urtësisë së sa temi tregove. Spërkat më me histov dhe të pastrohem, lam dhe të bëhem më i bardhë dhe se dëbora. Bëm të dëgjoj gëzime nga zëllim dhe do të më gëzohen eshtrat e dobësuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaj gjithë pa udhësitë e mia.
krijo zemër të pastër tek unë, o Perëndi, dhe për të rritë frymë të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos më hidh lart fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep ma prap nga zëllimin e shpëtimit tënd dhe forco me frymën sunduese. Do të mësoj të paligjve udhët e tua dhe të pabesa do të kthehen tek ti. Shpëton prej gjakash, o Perëndi, Perëndia i shpëtimit tim, gjuha ime do të lavdëroj me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, çel buzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde, se po të kishe dashur, therore do të kisha prur, por ty s'të pëlqejnë therore me djegje të plot. Therore ndaj Perëndisë është shpirti i dërmuar, zemrën e dërmuar dhe të porulur Perëndia nuk do ta përbuz. Bëj të mirë, o Zot, Sionit sipas mirëdashjes sate, dhe le të ndërtohen murit e Jerusalemit. Atë do të pëlqejë therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegje të plot, atë do të sjellni viçër mbi altarin tënd. Lavdiatit e birtit dhe shpirtit të shenjtë tani e për herën një jetë dhe amin. Aleluja, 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 lavdim ty, o Perëndi. Aleluja, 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 lavdim ty, o Perëndi. Aleluja, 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 lavdim ty, o Perëndi. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatit e birtit dhe shpirtit të shenjtë, o Zot, ju dejnë të dënuar me vdekje ty jetën e gjithësisë, ata që shkuan me këmbë detin e kuq me anën e shkopit të mbërthyen në kryq, dhe ata që thithën mjalt prej shkëmbit të blatuan vrerë, po ti i durove këto duke dashur, që të na shpëtosh prej robërisë së armikut, o Krisht Perëndi, lavdim ty. Tani e për herën në jetë jetë dhe amin, hyj lindëse, ti e vreshti vërtet që çele frytin e jetës, ty të lutemi, o Zonjë, ndërmjeto bashkë me apostujt dhe të gjithë shenjtorët të më shirohen shpirtra tanë.
Se unë gati jam për shikullim dhe dhimbja ime është gjithmonë për para meje, o Zot, mos më qorto në zemërimin tënd, as mos më mundo në mërinë tënde, këndim prej profecisë Isaisë. Urtësi dhe vëmëre. Zoti, Zoti më ka dhënë gjuhën e dishepujve, që mund të ta mbaj me fjalë të lodhurin, a i më zgjon çdo mëngjes dhe zgjon veshin tim, që unë të dëgjoj si veprojnë në dishepujt. Zoti, Zoti më ka hapur veshin dhe unë kam qënë rebel, as jam tërhequr prapa, i paraqita kurizin tim ati që më rihte dhe faqet e mia ati që më shkulte mjekrën, nuk ja fsheha fytyrën time poshtërimit dhe të pështyrave. Por Zoti, Zoti më ka ndihmuar, pra ndaj nuk qesh hutuar, por këtë arsye bëra fytyrën time si një strall dhe e di që nuk do të turpërohem. Është afër ai që më justifikon, kush do të më kundërshtojë mua? Le të paraqitemi bashkë, kush është kundërshtari im, le të më afrohet mua. Ja Zoti, Zoti do të më ndihmoj, kush është ai që do të më dënoj? Ja, të gjitha ata do të konsumojnë si një palë rroba, tenja do t'i bjerë. Kështu prej jush ka frikë nga Zoti dhe dëgjon zërin e shërbëtorit të tij. Kush ecën në terr pa asnjë dritë, le të ketë besimin në emrin e Zotit dhe të mbështetet te Perëndia e tij. Ja ju të gjithë që ndizni një zjarr, që rrethoheni me ura zjarri, shkoni në flakët e zjarrit tuaj dhe me disë urave që keni ndezur. Nga dora ime do të keni këtë, ju do të lëngoni në huajtje. Këndim nga letra e Pavlit drejtuar Romakëve. Urtësi dhe të vëmëre. Vëlezër, kur ishim në ende të sëmurë, Krishti vdiq në kohën e caktuar për të pabesët, sepse vështirë se dikush të vdes, qofte edhe për një njëri të drejtë, sepse për të mirën base, edhe guxon do një të vdes. Po Perëndia tregon dashurin e ti për ne, sepse ndërsa ne ishim ende mëkatarë, Krishti vdiq për ne. Shumë te për pra si dolëm të drejtë, tani me anën e gjakut të ti, do të shpëtojmë nga zemërimi me anët të ti. Sepse në qoftë se kur ishim armiqë u pajtua me Perëndinë, me anë të vdekjes së birit të ti, shumë të e pasi u pajtuam do të shpëtojmë me anën e jetës së ti. Urtësi drejt, le të dëgjojmë u gjillin e shëjtë. Këndimin për ungjillit të shenjtë sipas Marku. Le të vëmëre. Lavdim ty, o Zot, lavdim ty. Në atë kohë, ushtarët e prun brenda oborit që është pretoria, edhe mbledhin gjithë tokën e ushtarëve, edhe i veshin një rrobë të kuqe, edhe thurën një kuror ferrash, e ja vën rreth kokës, edhe zun ta përshëndesin, duke thënë, gëzohë mbreti ju denjve, edhe i binin në kokë me kalam dhe e pështynin, dhe i binin në gjunje i faleshin. Edhe si e përqeshën i zhveshën robën e kuqe, dhe i veshën robat e ti, dhe quan jashtë që ta kryqëzojnë. Edhe zën angari,
për të ngritur kryqin e ti një farë Simon Kirineasi, të atin e Aleksandrit të Rufit, i cili shkon të andej duke ardhur nga ara, edhe sili në vendin Golgotha, që për këthyr do të thot vendi i Kafkës, dhe i jepnin të pi verë të përzier me smirë, por a i nuk e mori, edhe si e kryqëzuan, ndanë robat e ti duke edhur short mbi to që të marë se cili, edhe ishte ora e tret dhe e kryqëzuan, edhe mbi shkrimi fajit të ti ishte shkruar për sipër mbreti i judenjve, edhe bashk me atë kryqëzojnë dy kusarë, një nga e djatha e një nga e majta e ti, edhe u përmbush shkronja që thotë, edhe me të paudhët u numërua, edhe ata që shkonin andeje shanin duke tundur kryet e tyre duke thënë, ua, ti që prish tempullin edhe për tri ditë ndërton, shpëto vetën tënde dhe zbrit nga kryqi. Kështu edhe kryi priftërin e përqeshni në mes të tyre bashk me shkruasit e thoshin, të tjerë shpëtoj vetën e ti s'mund ta shpëtoj. Krishti mbreti i Izraelit le të zbres tani nga kryqi që të shojmë dhe të besojmë. Dhe ata që ishin kryqëzuar bashk me të e shanin. Edhe kur u bë ora e gjasht, u bë një rësirë mbi gjithë dheun deri në orën e nëndë. Edhe në të nëntën orë, Jesu i bërtiti me zë të madhë duke thënë, Eloi, Eloi, lama sabachthani, që e përkthyer do të thotë, Perëndia im, Perëndia im, pse hoqe dorë prej meje? Edhe disa nga ata që ishin duke ndenjur atje, kur dëgjuan thoshin, ja tek po thret Ilian. Edhe njeri usule mbushi një sfungjer me uthu dhe vuri mbi një kallam, edhe i dha të pi, duke thënë, lëreni, le të shojmë nëse vjen Ilia ta zbres. Edhe Isu i nxori zë të madh e dha shpirt. Edhe kurtina e tempullit u qa më dysh, prej së larti deri poshtë. Edhe kryeqindëshi që rinë të përballë ati, kur pas e duke bërtitur kështu dha shpirt, tha, me të vërtet ky njeri pas ka qenë birë Perëndie. Ishin edhe gra duke vëzhguar prej së largu, ndër ato ishte edhe Maria Magdalena, edhe Maria e ame Jakovit të vogël, edhe Josiut, edhe Saloma, të cilat edhe kur ishte në Galilei vinin pas edhe i shërbenin, si dhe shumë të tjera që qenë ngjitur bashk me të në Jerusalem. Lavdi zemër gjerësi së sate o Zot, lavdi më ty. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm, shirona. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm, shirona. Shenjë Perëndi, shenjë i fuqishëm, shenjë i pavdekshëm, shirona. Lavdiatit e birtit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën i jetë, amin. Trinie të rëshenjtë më shirona, o Zot falë në mëkatet tona, o Zot i madhë ndjej pa udhësi tona, o i shenjtë vështro dhe shëro së mundje tona për emin tënë. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot, lavdiatit e birtit dhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën i jetë, amin. A ty unë që je në qiejtë, u shenjtërovë të emri ytë, artë mbretëria jote, u bëvë dëshira jote, si në qiejtë ashtu dhe mbi dhe, bukën tonë të përditshme, jep na neve sot, dhe falë na faje tona, si kurse dhe ne u afalin fajtorve tanë, dhe mos na shtirë në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e atit e birit edhe e shpirtit e shenjtë, tani e për erën i jetët e jetëve. Amin. Eni të himnojmë të gjitha të që u kryqëzua për ne, se atë pa Maria mbi dru e thoshte, ndonë se duron kryq, po ti e biri im dhe Perëndia im. Më shiro Zot, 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 më shiro Zot. O Krisht Perëndi që adhurohesh dhe lavdërohesh në çdo kohë dhe në çdo orë,
në qiell dhe mbi dhe, zemër gjerë, zemër dhemshur, mëshirë plot, që do të drejtë dhe mëshiron më katarët, që i thëret të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme. Ti o Zot, pi lutjet tona në këtë orë dhe drejtoj jetesën tonë sipas porosive të tua. Shenjtërona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendimet, pastrona mendjet dhe shpëtona prej çdo hidhërimi, të keqeje dhe helmi. Mbrona me engjëjt e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u dhëhequr prej ushtrisë së tyre, ta arrim të baresim tek bashkimi i besës dhe tek njohja e lavdisë sate të paafruar, se i bekuar jeni në jetë i jetëve. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë tani e për herën në jetë i jetëve. Amin. Më të nderuarën se keruvimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar lindë fjalën Perëndi, me të vërtetë hyj lindë se ty të madhërojmë. Bekohat në emrin e Zotit. Perëndia na përdëleftë dhe na bekoftë, na tregoftë dritën e fytyrës së vet dhe na mëshiroftë. Amin. O Zot, o Perëndi, o Atë i gjithfuqishëm, o Zot, o Biri i vetëm lindur Jezu Krishte dhe Shpirti i Shenjtë, që jeni një hyni dhe një fuqi, kini mëshirë për mua mëkatarin dhe shpëtoni mua shërbëtorin e pavyer nga dënimet e gjyqit të fundit. Se i bekuar je në jetët e jetëve. Amin. E janë i t'i falem, je t'i bjem dërkëm, Perëndis mbretit ton. E janë i t'i falem, je t'i bjem dërkëm, Krishtit, Perëndis dhe mbretit ton. E janë i t'i falem, je t'i bjem dërkëm, vetë Krishtit, Perëndis dhe mbretit ton. O Perëndi, shpëtom në emrin tënd dhe gjykom me fuqin tënde. O Perëndi, dëgjo të falurit tim, vëru veshin fjaleve të gojësime. Se të huaj unë gritën kundër meje, edhe të fortë të kërkuan shpirtin tim, nuk vun Perëndim për para tyre. Sepse ja Perëndia është ndihmësi im, Zoti është mbrojtësi i shpirtit tim. Do t'u akthej të këqijat armiqve të mi, dhe do t'i humbësh ata me të vërtetën tënde. Me të gjithë dëshirën time do të sjell therore, do të lavdëroj emrin tënd, o Zot, se është i mirë, se më shpëtoi prej çdo shtrëngimi, edhe syri im pa rënjen e armiqve të mi. Çlirom, o Zot, prej njeriu të keq, shpëtom prej njeriu të padrejt, të cilët menduan pa drejtësi në zemër të tyre, gjithë ditën mblidhen bashkë për luftë, hën gjuhën e tyre porsi të gjarprit, vrerën e përke është në busta atyre. Rua, o Zot, prej dorës në mëkatarit, çlirom prej njerëzve të padrejt, të cilët mendojnë të përmbysin hapat e mia. Madhështorët fshehën kurti armë fort, nuk do të frikësohesh prej tmerrit të natës, as prej shigjetës që fluturon ditën, as prej gjës që ecën mbi errësirë, as prej ndonjë gjëje të papritur dhe demonit të mesditës. 1000 do të bije në të majtën tënde dhe 10000 në të djathtën tënde, por tek ti nuk do të afrohen. Për më tepër me sytë tu do të shikosh edhe do të vështrosh pagimin e të ligut. Sepse ti, o Zoti, je shpresa ime, e bëre të lartë i strehën tënde. Nuk do të afrohet ndonjë e keqe, as ndonjë fatkeqësi nuk do të afrohet në tendën tënde. Se do të urdhëroje engjëjt e tu për ty, që do të ruajnë në gjithë udhët e tua. Me duar do të ngrenjë që të mos përpjekësh këmbën tënde mbi gurë. Do të shkelësh mbi nepërk e mbi bazilisk, në këmbët e tua do të shtypësh luanin dhe dragojin. Se shpresoj tek unë, prandaj do ta çliroj, do ta mbroj se njohu emrin tim. Do të thërres tek unë dhe do ta dëgjoj, në shtrëngim do të jem bashkë me të, do ta çliroj dhe do ta lavdëroj atë. Me ditë të gjata do ta ngop dhe do t'i dëftej shpëtimin tim. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën një jetëve. Amin. Aleluja, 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 lavdim ty o Perëndi. Aleluja, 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 lavdim ty o Perëndi. Aleluja, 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 lavdim ty o Perëndi. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë. Tani e për herën një jetëve. Amin. Punove shpëtim në mes të dheut o Krisht Perëndi, ndeve duart e tua të pacënuara mbi kryqin, që përmblodhe gjithë kombe që të thërrasin. O Zot, lavdim e ty. Tani e për herën një jetëve. Amin. Duke mos pasur kuraj për shkak të mëkateve tona të shumta, o vigjëresh hyjlindëse, lutju birit që ke lindur, se ka fuqi të madhe lutja e nënës të Zoti. Mos i përbuz lutjet e mëkatarëve, o e qashtër, se është i mëshirshëm dhe ka fuqi të na shpëtojë, se e zbriti shpëtimin tonë. Me Oh.
Love thee,
sa im regulueshëm është emrit në gjithë dheun, madhështia jote ka përse për mbi qiejt këndimi prej profecisë se Isaisë. Urtësi letë vëmëre. Kështu thot Zoti, ja shërbëtori im do të begatohet, do të ngrije dhe do të lartësohet shumë, duke qënë se shumë veta u çuditën me ty, sepse pamja e ti ishte e shpëtyruar më tepër se e çdo njeriu. Tjetër edhe fytyra e ti ishte ndryshe nga ajo e bijve të njeriu. Kështu a i do të spërkat shumë kombe, bretëri do të mbyllin gojën për para ti, sepse do të shojnë çfarë nuk u kishte treguar kur atyre edhe nuk do të kuptojnë ato që nuk kishin dëgjuar. Kush i ka besuar predikimit ton, edhe kujt ju shfaq krahu i Zotit? A i erdi lartë para ti si një degës, si një rëfen nga një tokë e thatë. Nuk ishte figur, as bukuri për të tërhequr shkrimin ton, as pamje, as parashitje që ne ta dëshironim. I përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit fshihet faqja, ishte përçmuar dhe ne nuk e çmuam as pak. Megjithatë, ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsi për dhembjet tona. Por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të prulur. Por ai u te ishpua për shkak të shkeljeve tona, u shtyp për paudhësitë tona, dëshkimi për të cilin kemi paqen është mbi të. Edhe për shkak të vuratave të tij ne jemi shëruar. Ne të gjithë endeshim si dele, secili prej nesh ndiqte rrugën e vet. Edhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paudhësia e të gjithëve. I ke shtrajtuar dhe i përullur, nuk e hapi gojën. Si një qenjë që e çojnë në thertore, si një dele e heshtur për para atyre që i qethin, nuk e hapi gojën. U të shua largë nga shtypja dhe nga gjykimi, edhe nga brezi ti kush mendoj se a i ishte larguar nga toka e gjallëve, edhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullitin. Kishin caktuar të avarrosnin bashkë me të pabesët, por kur vdiq e vunë me të pasunin, sepse nuk ishte kryer asnjë dhunë, edhe nuk ishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij, por i pëlqeu Zotit ta rritte dhe ta bënte të vuante. Duke ofruar jetën e tij si flijim për mëkatin, ai do të shikojë pasardhës, do të zgjasë ditët e tij, edhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Ai do të shikojë frytin e mundimit të shpirtit të tij, edhe do të jetë i kënaqur me anë të diturisë së tij, i drejti, shërbëtori im, do të bëjë të drejtë shumë veta, sepse do të marrë përsipër paudhësitë e tyre. Prandaj do t'i jap pjesën e tij midis të mëdhenjve, edhe ai do ta ndaj plaçkën me të fuqishmin, sepse ka përkushtuar jetën e tij deri në vdekje, edhe u përfshi midis keqbërësve, ai që ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Nga zëllo është erp që nuk ke lindje, shpërthe në britma të larta gëzimi ti që nuk provoje dhembjet e lindjes, sepse fëmijët e së shkretës do të jenë më të shumtë se fëmijët e grua së martuar, thotë Zoti. Këndimi nga letra e Pavlit drejtuar Hebrejve. Urtësi letë vëmëre. Vëllezër, edhe ai që shenjtëron dhe ata që shenjtërohen janë në të gjithë prej njërit, shkak për të cilin nuk turpërohet i quaj ata vëllezër, duke thënë do të rëfej emrin tënd vëllezërve të mi, në mes të kishës do të të lavdëroj. Edhe prapë unë do të kem shpresën time në atë, dhe për sëri ja unë dhe djemët që më dha Perëndia. Edhe me që nëse djemët kanë marrë pjesë prej mishi e gjaku, edhe ai gjithashtu mori pjesë prej po atyre gjërave, që të prish me anë të vdekjes atë që ka pushtetin e vdekjes, do me thënë në djallin, edhe të shpëtoj të gjitha ata të cilët për frikën e vdekjes ishin gjithjetën e tyre në sklavëri. Sepse me të vërtet nuk undimon në nëngjive, po farës Abrahamit i ndimon. Prandaj duhet unë gjante në gjithë shka vëlezërve, që të bëj krye prifti dhemshur dhe besnik në punët, që kanë të bëj në me Perëndinë, që të bëj falje për mëkatet e popullit, sepse me atë që pësoj vetë, kur unë nga mund të ndimojë, atyre që ngjite. A qemi ty që këndon apostulli. Aleluja, aleluja, aleluja. Urtës i drejt le të dëgjojmë ungjillin e shenjtë. A që me ju të gjithë. Në shpirtin të. Timi prej ungjillit e shenjtë si pas Lukaj. Le të vëmëre. Lëndi
Në atë kohë posilleshin edhe dy keqbërës të tjerë që të vriteshin bashkë me të, dhe kur erdhën në vend që quhet vendi Kafkës, atje i kryqëzuan atë dhe keqbërësit, njërin në të djathtë dhe tjetrin në të majtë. Edhe Isui i thoshte o atë, ndjeje ata se nuk dinë se çfarë bëjnë. Edhe duke ndarë rrobat e tij hodhën shortë, edhe populli rrinte edhe po vështronte. Edhe të parët e përqeshtin bashkë me atë duke thënë, të tjerë shpëtoj, le të shpëtoj veten e tij, në është Krishti, i zgjedhur i Perëndisë. Edhe përqeshtin në atë edhe ushtarët duke u afruar e duke i thënë, ati uthull edhe duke thënë, në jeti mbreti judejve shpëto veten tënde, edhe ishte shkruar mbi të edhe mbi shkrimin e shkronja greqisht, latinisht, hebraisht, ky është mbreti judejve. Edhe një nga ata keqbërës që ishte varur e shante atë duke thënë, në jeti Krishti shpëto veten tënde dhe ne. Po tjetri u përgjegje i thot ati duke i qortuar, as nga Perëndia s'ke frikë që jenë në një dënim me të, edhe ne me të drejt jemi dënuar sepse morëm shpagim si që në takon përsa punuam, por ky as një të keqje nuk bëri. Pasta i thot Krishtit kujto më Zot kur të vishë në mbretërin tënde. Edhe Isu i tha me të vërtet po të them sot do të jesh bashk me mua në parajsë. Edhe ishte afërsisht ora e 6 edhe u bën një errësirë me të gjithë dhenë deri në orën e 9. Edhe dielli u erë dhe kurtina e tempullut qa përmes. Edhe Isu i thiri me Zot të madh, o atë, në duart e tua jap shpirtin tim. Edhe si tha këto, dha shpirtin. Edhe kryeqindëshi kur pa se që bë, lavdëroi Perëndin duke thënë, me të vërtet ky njeri pas ka qenë i drejtë. Edhe gjithë turma që kishte ardhur bashkë për të shikuar, kur panë se që bë, ktheheshin duke rrahur krahërorët e tyre. Edhe rrinin në gjithë të njohurit e tij për së largu, si dhe gratë që kishin ardhur bashkë me të nga Galileja, duke shikuar këto veprime. Zemër gjërësi së sate o Zot, lavdime ty. Shpejt le të na vinë mëshirat e tua o Zot, se u varfëruam së tepërmi, ndihmona o Perëndi, shpëtimtari ynë, për lavdit e emrit tënd. O Zot, shpëtona edhe fali mëkatet tona për emrin tënd. Shenjë Perëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë Perëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë Perëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën një jetë të jetë dhe amin. Trinie të rëshenjtë më shirona, o Zot falë na mëkatet tona, o Zot i madh ndjej i pa udhësit tona, o i shenjtë vështro dhe shiro së mundje tona për emrin tëndë. Më shiro o Zot, më shiro o Zot, më shiro o Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herën një jetë të jetë dhe amin. Aty unë që jenë qije, të shenjtë rofte emri ytë, artë mbretëria jote, u bëvë dëshira jote, si në qije, lashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna në vesot, dhe falë na fajet tona, si kurse edhe ne u afalim fajtorve tanë, dhe mos na shtirë në ngasje, po shpëtona nga i ligu. Se joti ashtë mbretëria dhe fuqia dhe lavdijati të birit edhe shpirit dhe shaj, ta një për erën jetë të jetëve. Amin. Eni të himnojmë të gjithë atë që u kryqëzua për ne, se atë pa Maria në dru e thoshte, ndonë se duron kryq, po ti e biri im dhe Perëndia im. Mëshiro o Zot, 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 mëshiro o Zot. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. O Krisht Perëndi që adhurohesh e lavdërohesh në çdo kohë dhe në çdo orë në qiell e mbi dhe, zemër gjerë, zemër dhemshur, mëshirë plot, që i do të drejtët dhe i mëshiron mëkatarët, që i thërret të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme, ti o Zot prit lutjet tona në këtë orë dhe drejtoj jetesën tonë si pas porosive të tua. Shenjtërona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendime dhe pastrona mendjet,
dhe shpëtona prej çdo hidhërimi të keqeje dhe helmi. Mbrona me engjëjt e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u udhëhequr prej ushtrisë të tyre, të arrim të ecim të bashkimi besës dhe të njohja e lavdisë sate të paafruar, se i bekuar jeni jetë të jetëve. Amin. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, lavdiatit e birit e dhe shpirtit të shenjt, tani e për herën jetë të jetëve. Amin. Më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cenuar lindë fjalën Perëndi, me të vërtet hyllim se ty të madhërojmë. Bekohat në emrin e Zotit. Perëndia na përdolev, na bekov, na tregov dritën e fytyrës vet dhe na shpëtovt. Amin. Perëndi dhe Zoti ushtrive dhe krijuesit e gjithë krijesës, që dërgove birin tënë dhe vetëm lindur Zotin tonë Isu Krisht për shpëtimin e gjindje sonë njërzore, nga zemër dhe mshuria jote pa të reguar, që qore manën e kryhjit tënë të dorëshkrimin e mëkatëve tona, dhe të triumfove për mi forcët e ushtrive të rësires, ti o Zot njëri dashës priti këtë lutë, kërkesa lutëse dhe falenderuese, nga ne mëkatarë dhe shpëtona prej çdo fajë dhe keprurës, dhe të errët dhe të për të gjithë armiqtë të dukshëm e të padukshëm, që kërkojnë të na bëjnë të ligë, mbërthena me frikën tënë dhe trupa tanë, dhe mos i prirë zemra tonë në fjale mendime të këqia, por mbush na shpirta tanë me mallin tënë, që duke pasur syrin gjithë një të këti, dhe të udhëhequr me dritën prej teje, duke të shikuar ty dritën e paafruar dhe të amëshuar, të të dërgojnë me papëshim lavdërimin dhe përimnim, të atit tënë të panishëm bashkë me birin tënë të vetëm lindur, dhe shpirtin tënë të rëshejtë të mirë dhe jetë bërës, tani e për erën e jetët e jetëve. Amin. E janë i t'i falem jetë i bjem dërkëmbë, Perëndisë mbretit tonë. E janë i t'i falem jetë i bjem dërkëmbë, Krishtit, Perëndisë dhe mbretit tonë. E janë i t'i falem jetë i bjem dërkëmbë, vetë Krishtit, Perëndisë dhe mbretit tonë. Shpëtom o Perëndi, hynë ujra gjerë në shpirtin tim, u zhyta në baltë të thellë, ku nuk ka vend për të qëndruar. Arrita gjerë në ujra të thella të detit dhe furtuna më mbuluan. U lodha së bërtituri, më ngjirë gurmazi, më lodhën sytë së prituri Perëndin tim. U shumuan më tepër se qime dhe kryesime, më kanë më ri më kotë. U bënd të fort armiqtë mi, ata që më përndjekin me të padrejtë, atë erë, ktheva çfarë nuk kisha rëmbyer. O Perëndi, ti e njeh marrëzin time dhe fajet e mia si janë fshehur prej teje. Mos u turpërofshin për punët e mia ata që të presin, o Zot. Perëndia e ushtrive, mos u turpërofshin për punën time ata që të kërkojnë, o Perëndia e Izraelit. Se për punën tënde durova shnerime, turpi më mbuloi fytyrën. U bëra i huaj të vëllezrit e mi, edhe i panjohur të bijtë e si me mëje, se zilia për shtëpin tënde më hëngri, edhe të sharat e tyre që të shajnë ranë mbi mua. E mundova shpirtin tim me agjërim, e kjo më quajtë si shnderim, edhe bëra thesin robë, edhe u bëra për alës dhe për ata. Ata që rinë në portat flasin kundër meje, edhe u bëra kënga e atyre që pinë verë, po sa për mua të faluri tim është mbi ty, o Perëndi, në kohë të pëlqyer, si pas shumicës së përdëllimit tëndë, përgjigju o Perëndi, si pas të vërtetës së shpëtimit tëndë. Shpëtom o Zot nga balta që të mos kridhem, u lirofsha prej atyre që më kanë mëri edhe nga thellësirat e ujrave. Mos më mbuloftë vërshimi ujrave, as mos më priftë thellësia edhe gropa mos mbyllte gojën e saj mbi mua. Dëgjom o Zot, se përdëllimi yt është i mirë, si pas shumicës së përdëllimeve të tua, hidhë sytë mbi mua, edhe mos e fshi fytyrën tënde prej birit tënd, se jam në shtrëngim, përgjigj mu me të shpejtë. Vëri veshin shpirtit tim dhe shpëtoj atë, për shkak të armiqve të miqlirome, sepse ti e nje fyërjen edhe turpin tim, edhe shëndërimin tim për parateje, janë gjithë ata që më idhërojnë. Shëndërim shpriti shpirti im edhe mundim, edhe prita ndo një të ndihë dhe mshuri për mua, por nuk ishte, edhe ngushëllimtarë, por nuk gjeta, edhe më dhanë vrerë për të ngrënë, edhe në etjen time më dhanë uthull për të pirë. Tryeza e atyre u bëftë të kurth për para atyre, si në mbarësi të atyre ashtu edhe në skandal. Sytë e tyre u erësofshin që të mos shikojnë, edhe bëj kryet e tyre që të ulen për gjithmonë. Derdë zemërimin tënë bi ata,
edhe zënë të zëmërata e mërisate, u shkretof të banesaj atyre, edhe mos ndenjë të ndonjë në tendat e tyre, sepse ndoqën atë që godit e ti, edhe e bën zakon të flasin për dhimbjet e plagëve të mia. Shto pa udhësin mbi pa udhësin e atyre, edhe mos hyfshin në drejtësin tënde, u shofshin nga libri të gjallëve, edhe mos u shkrofshin bashkë me të drejtët, por unë jam i vobektë dhe i elmuar, shpëtimi ytë o Perëndi më lartësoftë, do të lavdëroj emrin e Perëndisë me këngë, edhe do t'a madhëroj me falenderime. Edhe kjo do t'i pëlqej Zotit më shumë si një viç i ri me brirë e thundra. Të varfri do të shikojnë dhe do të gëzohen, kërkoni Perëndinë e do të jetojë shpirti juaj. Sepse Zotit dëgjoj të vobektët edhe nuk hodhi poshtë të lidhurit e ti. Leta lavdëroj atë qielli edhe dheu, deti dhe gjithë ato që lëvizin e atë. Se Perëndia do t'a shpëtoj Sionin, edhe do të ndërtohen qytetet e Judesë, që të rinë atje e t'a trashëgojnë atë. Edhe fara e shërbëtorve të ati do t'a trashëgoj atë, edhe ata që duan emrin e ti do të rinë atë. O Perëndi, ndimës time vërire o Zotë, shpejto të më ndimosh, u marofshin e turpërofshin ata që shpirtin tim kërkojnë, shpatullat kthefshin dhe me turp, dhe mbulofshin ata që të keqen tim e duan. Mbrapsh u kthefshin me njëherë të turpëruar ata që më thanë, të lumtë, të lumtë. U ngazëllofshin e u dofrefshin në ty të gjithë ata që të kërkojnë o Perëndi, edhe ata që duan shpëtim për teje thënshin për gjithnjë, u madhëroftë të Zoti. Dhe unë jam i varfër e nevojtar o Perëndi, ndimomë, ti e ndimës i im dhe çlirimtari im o Zotë, mos u vono. Ul veshin tënd o Zotë, edhe përgjigj mu se unë jam i varfër. Ruaj e shpirtin tim se jam moshënar, o Perëndia im, shpëto shërbëtorin tënë që shpreson të këti. Përdolem, o Zotë, se për ditë po thërres të këti, gëzo shpirtin e shërbëtorin tënë, se të këti, o Zotë, lartësoj shpirtin tim. Se ti, o Zotë, je i mire, i dhemshur, e i shumë mëshirshëm mbi të gjitha ata që të thërresin të këti. Mbaj veshin, o Zotë, të falurit tim, edhe dëgjo zërin e lutjesime. Në ditë të shtrëngimi tim, thira mbi ty se mu përgjigje. Mes Perëndive nuk ka ndonjë që të ngjan o Zot, as ka ndonjë që të bëj punën si të tuat. Gjithë kombet që ke bërë do të vinë dhe do të falen përpara teje o Zot, edhe do të lavdërojnë emrin tënd, se ti je i madh edhe bën mrekulli, vetëm ti je Perëndi. Udhëhiqmë në udhën tënde o Zot, dhe do të eci në të vërtetën tënde. U ngazëlloftë zemra ime që të ketë frikë emrin tënd. Do të falenderoj o Zot Perëndia im me gjithë zemrën time, edhe do të lavdëroj emrin tënd për jetë, se përdollimi yt mbi mua është i madh, edhe lirove shpirtin tim prej hadhit më të poshtëm. O Perëndi, të paligjshmit u ngritën kundër meje, edhe mbledhja e të fuqishmëve kërkuan shpirtin tim, edhe nuk të vunë ty përpara vetës së tyre. Por ti, o Zot Perëndi, je i fortë, i dhemshur dhe përdollues, zemër gjerë dhe i shumë mëshirshëm dhe i vërtetë. Shtjerë syrin mbi mua edhe përdëllemë, jepi fuqin tënd e shërbëtorit tënd, edhe shpëto të birin e shërbëtoresate. Bëj të kun shenjë të mirë, që të shojnë ata që më kanë mëri e të turburohen. Se ti, o Zotë, më ndimove edhe më mbushullove. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjë, tani e për erë e një jeti jetëve amin. Aliluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Aliluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Aliluja, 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 lavdimë ty o Perëndi. Lavdiatit e birit, mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, u shikonte kusari, kryetarin e jetës të varur mbi kryq thoshte, po të mos ishte Perëndi, ai që u kryqëzua me ne, dielli nuk do të kishte fshehur rrezet e ti, as dheus do të valonte duke u tundur, por ti o Zot që i duron të gjitha, kujtohëm në mbretërinë tënde. Tani e për herën i jeti jetëve amin, ti që linde për ne prej virgjëreshës dhe durove kryqëzimo i mirë, që plaçkove vdekje me vdekje dhe rëfeve në gjallin si Perëndi, mos i çvështro ata që gatove me dorën tënde, trego njëri dashin tënde o mëshirë plotë, pri ty lindësen që të lindi të ndërmjetojë për ne, dhe shpëto shpëtimtari ynë një popull të dëshpëruar. Amen.
si më shpaguani me të keqia për të mirat, për shtyllën e zjarin, më mbërthyet në kryq, për rene më rëmuat
Paravartin lëjtër thorit të dytit, psalmi 13, tha i mari në zemër të ti nuk ka perëndi, nuk ka njeri që të bëjë mirë, nuk ka asë edhe një, këndimi nga profecia Jeremias. Kur të si le të vëmëre, Zoti ma bëri të ditur dhe unë e mësova, atë erti më tregove veprimet e tyre. Unë isha si një qengji butë që e qojnë në thertore, dhe nuk dija që kur disni një intriga kundër meje duke thënë, të shkateroj më drurin bashkë me frytin e ti, dhe të zhdukim nga tokajt e gjallëve, me qëllim që emri ti të mos kujtohet më. Por Zoti i ushtrive gjykatës i drejtë, që shqyrton mendjen e zemrën, trego më hakmarjen tënde mbi ta, sepse unë të bëra të njohur çështjen time. Prandaj kështu thot Zoti, përsa i përket njerëzve të anathotit, që kërkojnë në jetën tënde duke thënë, mos bëj profecira në emër të Zotit, që të mos vdesësh nga dora jonë. Kështu pra thot Zoti i ushtrive, ja unë do t'i dënoj të rinjtë të do të vdesin nga shpata, bitë e tyre dhe bijat e tyre do të vdesin nga uria. Nuk ka për të mbetur asnjë prej tyre, sepse unë do të sjell një gjembë mbi njerëzit e anathotit në vitin e ndëshkimit të tyre. Ti je i drejtë o Zot, si mund të diskutoj me ty? Megjithatë do të flas me ty lidhur me gjykimet e tua, sepse udhat pabesëve shkon barë, se jetojnë të qetë ata që veprojnë me pabesi. I ke mbjellë dhe kanë lëshuar madje rënjë, rriten dhe mbajnë madje fryte. Ti je afër gojës e tyre, por larg zemrës e tyre. Por ti o Zot më nje, më shikon dhe shqyrton zemrën time në përqasje me ty. Të rishi në thertore si dele dhe veqoj për ditën e kërdisë. Deri kur do të mbaj si vendi dhe do të thajt bari i çdo fushe, nga shkaku i ligësisë së banorëve të ti, kafshët dhe zojtë të shfarosen, sepse ata thonë, ai nuk do të shikojë fundin tonë. Në rast se ti fugon me këmbësorët dhe ata të lodhin, si mund të ish në garë me kuajt, shkoni mblidhini tër kafshët e fushës, sillini këtu që ti gëlltisin. Shumë barin kanë shkretuar vreshtin tim, kanë shkelur pjesën time, e kanë katandisur pjesën time të këndshme në një shkret të tirë të mjeruar, e kanë katandisur në një shkretim me shkretuar, të pikëllon para meje, tër vendi është i shkretuar, por as njeri nuk mendon për të. Kështu thot Zoti për të gjithë qinjit e mi të këshi, që prekin trashkriminë që i dash në zotërim popullit tim Izrael. Ja, do t'i shrënjos nga vendi tyre, dhe do t'i shrënjos shtëpin e Judës në mes të tyre. Por ka për të ndodhur që pasi t'i kem shrënjosur, do të më vi keq për sëri për ta, dhe do t'a qoj për sëri se cilin në trashgimin e ti, se cilin në vendin e ti. Këndimi nga letra e Pavli drejtuar e brejve, të sile të vëmëre, lezër, duke pasur pra guxim të hymë në shenjtërore, me anë të gjakut të Isui, me anë të një udhe të re të gjallë, të cilën e hapi për ne me anë të kurtinës, do me thënë të trupit të ti, edhe duke pasur një prift të madhë mbi shtëpinë e Perëndisë, le të afrohemi me zemër të vërtetë e me besim të plotë, duke pasur zemra tona të pastra prej ndërgjegje të ligë, edhe duke pasur trupin të larë me ujë të kulluar, le të mbajmë të patundur rëfimin e shpresës, sepse besnik është ai që premtoi. Edhe le të kujdesemi për njëri tjetrin, duke e nxitur në dashuri e në punë të mira. Edhe le të mos lëmë mbledhjen tonë të përbashkët, siç e kanë në zakon disa veta, por të nxisim njëri tjetrin, dhe aq më tepër sa shihni ditën që po afrohet, sepse në mëkatofshim ne me dashje, pasi morëm njohjen e së vërtetës, nuk mbetet më theror, por mëkate, por një pritje gjyqi të frikshme dhe një avzjari, i cili ka për të ngren ata që janë në kundër. Në shkeltë ndonjë ligjin e Moisiut, pa për dëllim për para 2-3 dëshmitarëve vritet. Sa mundim më të keqë,
ju duket juve se do të heqë ai që ka shkelur me këmbë të birin e Perëndisë. Dhe ka konsideruar si të ndyrë gjakun e djatës, me të cilin u shenjë të rua, edhe ka sharë shpirtin e hirit, sepse dim atë që ka thënë, shpagimi është imi, unë kam për të shpaguar, thotë Zoti, edhe për sëri, Zoti do të gjykojë popullin e ti, punë e frikshme është të bjerë njeriu në duart e Perëndisë së gjallë. Paqe më ty që këndon apostulli. Aleluja, aleluja, aleluja. Urtës i drejtë të dëgjojmë ungjillin e shenjtë. Paqe në të gjithë. Dhe në shpirtin të. Këndimi për ungjillit të shenjtë si pas Joani. Le të vëmëre. Avdimë ty o Zot, avdimë ty. Në atë kohë, ushtarët pra pasi e kryqëzuan Isuin, morën rrobat e tij dhe i bën katër pjesë dhe pelerinën. Dhe pelerina ishte paqepur, e ndehur e tëra që së sipërmi. Than pra në mes të tyre, le të mos i grisim atë, por le të hedhim short për të, kujt i bjerë, që të përmbushet shkrimi që thotë, ndan rrobat e mia në mes tyre dhe për veshjen time hodhën short. Ushtarët pra këto bënë. Edhe pranë kryqit të Isuit ishin duke ndënjur e ëma dhe motra e së ëmës së tij Maria, gruaja e Klopait dhe Maria Magdalena. Isui pra, kur pa të ëmën dhe nxënësin që donte duke ndënjur pranë, i thot së ëmës: "Grua, ja biri yt." Pastaj i thot nxënësit: "Ja nëna jote." Edhe nxënësi që atëherë mori në shtëpinë e tij. Pas kësaj Isui, duke ditur se tani mbaruan të gjitha, që të përmbushet shkrimi, thot: "Kametje." Edhe ishte atje një enë plot me uthull, dhe ata mbushën një sfungjer me uthull dhe e vunë bi një isop e japru në goj. Isui pra kur mori uthullën, tha: "Mbaroj," dhe uli kryet edhe shpirt. Judejn pra, për të mos mbetur trupat mbi kryq për ditën e shtun, sepse ishte e premte, sepse ajo ditë e shtun ishte e madhe, ju lutën Pilatit të thyen kërcin të këmbëve dhe të ngrihen andej. Erdhën pra ushtarët dhe thyen kërcinte të parit dhe të atit tjetrit që kryqëzua bashkë me të. Por kur erdhën tek Isui dhe e panë se tashmë kishte vdekur, nuk ja thyen kërcinte. Por një nga ushtarët i shpoi brinjin me shtiz edhe me njëheri doli gjak dhe ujë. Edhe ai që pa dëshmoi dhe dëshmia e tij është e vërtet dhe ai e di se thot të vërtetën që të besoni ju. Sepse këto u bën që të përmbushet shkrimi, eshtër nuk do t'i thyhet. Edhe përsëri një tjetër shkrim më thot, do të vështrojnë në atë që shkua. Lavdi zemër gjerësisë sate o Zot, lavdi më ty. Mos na haro deri në fund për hir të emrit tënd të shenjtë, dhe mos e prish diatën tënde dhe mos e largo mëshirën tënde nga ne, për hir të Abrahamit të dashurit tënd, për Isakun shërbëtorin tënd, dhe Izraelit shenjtit tënd. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdeshëm, shirona. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdeshëm, shirona. Shenjt Perëndi, shenjt i fuqishëm, shenjt i pavdeshëm, shirona. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjë ta një për ere një tjetë vamin, trinije të rëshenjë më shirona, o Zot farë në mëkate tona, o Zot i madhë ndje i pa udhësi tona, o i shenjë të vështro dhe shiro së mundje tona për emrin tënë. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjë ta një për ere një tjetë vamin, atyën që jenë qëjtë, u shenjë të rovë të emryt, artë mbretëria jote, u bëvë të dëshira jote, si në qiel ashtu dhe mbide. Bukën tonë të përdiqme jepë në neve sot dhe falë në fajet tona, si kurse dhe ne u afalin fajtorve tanë, dhe mos në shtirë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se jotja shmretëria dhe fuqia dhe lavdia, jatë të birit dhe shpirtit të shëj,
tani e prerë në jetë të jetë dhe... Amin. Ejani të imnojmë të gjithë atë që u kryqëzua për ne, se atë pa Maria në druaj thoshte, ndonë se duron kryq, por ti e biri im dhe perëndia im. Mëshiro Zot, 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 mëshiro Zot. O Krishto Perëndi që adhurohesh dhe lavdërohesh në çdo kohë, në çdo orë, në qiell dhe mbi dhe, zemër gjerë, zemër dhëmshur, mëshirë plotë, që do të drejtët dhe mëshiron mëkatarët, që i thërre të gjithë në shpëtim me zotimin e të mirave të pritme, ti o Zot, prit lutjet tona në këtë orë dhe drejtoj jetesën tonë sipas porosive të tua. Shenjtërona shpirtrat, pastrona trupat, ndreqna mendimet, pastrona mendjet dhe shpëtona për çdo idhërimi të keqe edhe elmi. Mbrona me ëngjit e tu të shenjtë, që duke u ruajtur dhe duke u dhëhequr prej ushtrisë së tyre, të arrim të ecim të bashkimi i besës dhe të kënjoja e lavdisate të paafruar se i bekuar je në jetë i jetëve. Amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, lavdiatit e birit e dhe shpirtit të shenjtë tani e për erë në jetë i jetëve. Amin. Më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa usunuar linde fjalën Perëndi, me të vërtetë ty lindesën ty të madhërojmë. Bekohat në emrin e Zotit. Perëndia na përdëleft dhe na bekoft, na tregoft dritën e fytyrës së vet dhe na mëshiroft. O Zoti ynë Jezu Krisht, Perëndia ynë që bën zemrën e gjerë për fajt tona dhe na solle deri në këtë orë në të cilën i varur mbi trurin e frurës, i shtrove udhën për ne parajs kusarit minjos, dhe që humbe vdekjen me vdekje, i rësona ne shërbëtorët e tu mëkatarë dhe të pavyer, se mëkatuam dhe bëm pa udhësi dhe nuk jemi të vyer të ngrem sy tanë, dhe të shikojmë në lartësi të qiellit, se e braktisëm udhën e drejtësisë dhe ecëm sipas dëshirave të zemrave tona. Por i lutemi mëshirësate dhe shpëtona prej mi të ndëshenjtë, se u venitën ditët tona në kotësi, rëmbena prej dorës së fundështarit dhe falna mëkatet dhe bëhet të vdekur reptësin tonë mishore, duke edhur te njëriun e vjetër të vishemi me të rion dhe të rojmë të këti, Zot dhe kujdesar ju, dhe kështu duke vajtur pas porosive tua, të arrim të preja mëshuar, kush në gjenja e gjithë dëfryerve, se ti e dëfrimi dhe gazëllimi vërtet e atyre që të duan o Krisht Perëndia ynë, dhe të dërgojmë lavdin bashkë me atë të pafillim dhe shpirtin të ndërshëm, të mirë dhe të bërës tani e për herë e në jetë të jetëve. Lavdimë ty, o Krisht Perëndish, për Sajon, lavdimë ty. Lavdimë e birit e shpirtit shenjtë, tani e për erë, një jetë jetëve, amin. Mëshiro Zot, mëshiro Zot, mëshiro Zot, beko ati shenjtë. A i që duroj të përshtyra, pëshiku, i raki, e kryqin dhe vdekin për shpëtimin ton, Krishti Perëndia një vërtet me ndërmjetimet e nënës të pacënuar, të apostullit dhe shenjtë lavdërojt të dëgjuar, dhe të gjithë shenjtorve, na mëshirov dhe na shpëtoft, si Perëndi mirë dhe njëri dashës. Me uratat e krye Zotit tonë dhe shenjë, do Zotë Jesu Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. I bekuar është Perëndia ynë gjithnjë tani e për herën jetë të jetëve. Ejani t'i falemi e t'i bjem dërkëmbë Perëndisë mbretit tonë. Ejani t'i falemi e t'i bjem dërkëmbë Krishtit Perëndisë dhe mbretit tonë. Ejani t'i falemi e t'i bjem dërkëmbë vetë Krishtit Perëndisë dhe mbretit tonë. Beko Zotin o shpirti im, o Zot Perëndia im fortu madhështove, je veshur me lavdi e me madhështi, ti që jetë për mbi vete dritën por si robë, ti që shtrinë qiellin por si kurtinë, ti që mbështet mbi ujrat ndërtesat e tua të larta, ti që përdor rrethë për ngjitjen tënde që ecën mbi fletët e errave, ti që i bën errat lajmëtar të tu dhe flakën e zjarrit shërbyes të tu, ti që vendos dheun mbi themelet e ti të sigurta që të mos tundet në jetët e jetëve, e mbështolle atë me avushë si me robë, ujrat që ndrojnë mbi malet, prej qortimit të ndikin, prej zërit të bubullim mësate të rishen të trembura,
ngrien malet, shtrien fushat në vendin që u caktove, u vure kufi ujrave që nuk do t'a kapërcejnë, as do të kthehen për të mbëluar dheun. Ti që dërgon burime ndër përrejnë për mes maleve kalojnë ujra, pin uj gjithë e gërsirat e fushës, gomarët e egër presin që të shuar në etjen e tyre, pra natyre rinë shpendet e qelit për mes degëve dëgjohet zëri i tyre. Ti vadit malet për vendeve të tua të larta, nga fruti i punve të tua nginjet dheu. Ti që bënd të bi barë për kafshët dhe barishte për shërbim të njëriut, që të nxjerr ushqimin nga toka, verën që gëzon zemrën e njëriut, vajin që indriçon faqen dhe bukën që forcon zemrën e njëriut. Nginjen drut e fushës dhe dëllinjat e Libanit që mbole, ati e ngrenzoj të qerde, banesa e shtergut që ndronë më lartë se ato. Malet e larta janë për drerët, shpellat janë stre për lepujt, bërë e ënën për motet, djeli një të perënduarit e ti, për apë e rësirën dhe bëhet natë, gjatë së cilës bredhin tërë e gërsirat e pyllit, luanët u lërin për të gjuajtur dhe për të kërkuar nga Perëndia ushqimin e tyre, lind djeli e mblidhen dhe në përstrofkat e tyre shtrihen, del njeriu në punën dhe në mundimin e ti gjerë në mbrëmje, sa madhështore janë veprat e tua o Zot, të gjitha e ke bërë me urtësi, dhe u është plot me krijesat e tua. Ja deti madhe i gjërë, ati janë shtërpin të panumër të qenit të gjalla, të vogla e të mëdha, ati e kalojnë lundra, ati e shdragoj që krijove për të luajtur në të. Të gjitha presin për te që t'u japësh ushqimin në kohë, atë që u jep e mbledhin. Me të apur t'i dorën të gjitha mbushen me të mira, me të kthyer t'i fytyrën në anën tjetër ato të ronditen. Kur ti u merë frymën ato vdesin dhe rikthehe në baltën e tyre, kur dërgon frymën tënde, ndërtohen dhe për të rrit faqen e dheut. Lavdia qofte Zotit për jetë, Zotit nga zëllohet për veprat e ti. Ti që shtie sytë mbi dheun e bën që të dridhet, ti prek malet dhe nxirin tym. Do t'i këndoj Zotit sa të roj, do t'i psal Perëndis tim sa të jem gjallë. Shprehet e mia qofshin të ëmbla për të, dhe unë do të nga zëllohem Zotin. U shofshin më katarët dhe të paligjitit për dheut në mënyrë që të mos jenë më. Beko Zotin, o shpirti im, djeli një të perënduarit e ti, ti prapë e rësirë dhe bëhet natë, sa madhështore janë veprat e tua, o Zot, të gjitha i ke bërë me urtësi. Lavdiatit e birit edhe shpirtit e shenjtë, tani e përherë e një jetë i jetëve, amin. Aliluja, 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 lavdimë ty, o Perëndi. Aliluja, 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 lavdimë ty, o Perëndi. Aliluja, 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 lavdimë ty, o Perëndi. O Zot, shpresa jonë, lavdimë ty. Me paqe le ti lutemi, Zotit. Më shiro, Zot. Për paqen që lartë azi dhe për shpëtimin e shpirtrave tanë, le ti lutemi, Zotit. Jele. Për paqen e të rëbotës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndisë, dhe për bashkimin e të gjithëve, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që ju në brënda në të me besim, shprestari dhe frikë Perëndie, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, për kryepiskopin ton Anastasin, të nderuarën presbiteri dhe diakonatën më Krishtin, për të rëklerin dhe popullin, le ti lutemi Zotit. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë ndërto me besim, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, për Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Për era të mira begatit të pemëve të dheu dhe për kohë me paqe, le ti lutemi Zotit. Kyrie eleison. Për ata që lundrojnë, që udhëtojnë për të sëmurët të vuajtësi të robërit, dhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Që të shpëtojmë për çdo idhërimi, zemrimi, rreziku dhe nevoje, le ti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot.
lutemi edhe për pushimin e menjëhershëm të luftës vëllabrasëse të Rusisë kundër Ukrainës, për shërimin e plagëve, për lehtësimin e gjendjes së refugjatëve, për ndalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit të armatosur. Mëshiro, Zot. Lutemi edhe për rivendosjen e shpejtë të unitetit ortodoksëve, për paqtimin, faljen, solidaritetin, pajtimin, që me ndërgjegje të pastër t'i drejtojmë mohim dhe lutje, Zotit të kryqëzuar dhe të ngjallur, atij që i paqëson të gjitha. Mëshiro, Zot. Për krak na shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Të rëshëjnë, të pacënuarën, të përimbekuarën, të lavdëruarën, zojnë tonë i lindës edhe gjithmonë virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtore duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetrin, dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, letja parashtrojmë. Se pyrtë përket të lavdia, nderimi dhe adhurimi, Atit e pirit edhe shpirtit e shenjë, tani e për herën jetët e jetëve. Shpirtim shpresoj.
εν σταυρό κρεμάμενον Χριστέ, ο ήλιος εσκοτίζετο και γη στα θεμέλια συνεταράτετο τα πάντα συνεπάσχον το τα πάντα εκουσίως δημάς υπομείνας Κύριε δόξαζει. Να ρόια εμενγέσι γεννάτε, να ρόια εμενγέσι, λέτες πρεσόια Ισραήλ. Υπακουπτούεσαι
Ayudelem
dyshin tim e odhën short, Perëndia im dëgjo më përse o që dorën prej meje, këndimi nga libri i Eksodit. Urtësi le të vëmëre. Kështu Zoti fliste me Mojsiun ballë për ballë, ashtu si një njeri flet me mikun e ti, pastaj Mojsiu kthehej në kamp, por Jozueu, biri Nunit, zbatuesi i tij i ri, nuk largohej nga çadra. Pastaj Mojsiu i tha Zotit, pa shiko, ti më thua, bëj që ky popull të ngjitet, por ti nuk më ke thënë cilin do të dërgosh me mua, me gjitha të ke thënë, unë të njohë personalisht dhe ke gjetur hirë në sytë e mi, prandaj tani që më ke me sytë mirë, më bëj të njohura rrugët e tua, që të ke mundësi të njohë dhe të fitoj hirë në sytë e tu. Merë parasysh gjithashtu se ky komb është populli ytë, Zoti u përgjigj, rania ime do të shkoj me ty, dhe unë do të japë pushim. Atëherë Mojsiu i tha, në qoftë se prania jote nuk vjen me mua, mos na nisë që këtej, si do të mund të njihe tani që unë dhe populli ytë kemi gjetur hirë në sytë tu? Ndofta kjo ndodhë sepse ti vjen me ne, kështu unë dhe populli ytë do të dalojemi nga tër popujt që jetojnë mbi faqen e dheut. Zoti i tha Mojsiut, do të bëj edhe këtë gjë që ke kërkuar, sepse ti ke gjetur hirë në sytë mi dhe të njohë personalisht. Atëherë Mojsiu tha, tregom lavdin tënde. Zoti ju përgjigj, unë do të bëj që të kaloj para teje gjithë mirësia ime dhe do të shpall emrin e Zotit para teje. Do të fal atë që do të fal dhe do të mëshiroj atë që do të mëshiroj. Dhe tha akoma, ti nuk mund të ta shikosh fytyrën time, sepse asnjë njeri nuk mund të më shikojë dhe të jetojë. Pastaj Zoti tha, ja një vend afër meje, ti do të rish mbi shkëmbin, dhe ndërsa do të kaloj lavdia ime, unë do të të vë në një të qartë të shkëmbit, dhe do të mbuloj me dorën time, deri sa të kem kaluar. Pastaj do të atërhej dorën, dhe ti do të më shikosh nga kurizi, por fytyra ime nuk mund të shihet. Gjyko, Zot, ata që bëjnë pa drejtësi, lufto ata që më luftojnë, më shpërblyen të mirat me të këqia, me i dhëri, me shpirtin, këndimi nga libri i Jovit. Kur të sile të vëmëre. Zot i bekoj vitet e fundit të Jovit, më tepër se vitet e para, sepse ai pati 14.000 dele, 6.000 deve, 1.000 pendëqe dhe 1.000 gomar. Pati gjithashtu 7 bi dhe 3 bia, e i shuajti të parën jemi ma, të dytën Kecia dhe të tretën Keren Hapuk. Në tër vendi nuk ishte graq të bukura sa bijat e Jovit, dhe i ati ula atyre një trashëgimim i disë vëllezërve të tyre. Mbas kësaj, Jovi jetoi 120 vjet dhe i pa bijt e ti dhe bijt e bijve të ti për 4 beza. Pastaj, Jovi vdish plak dhe i ngopur me dit, dhe është shkrua që do të njallet për sëri me ata që do të njallë Zoti. Ky tregohet prej Biblës Siriane që rinte në dhe të Ausit, në kufit e i Dumesa Arabis, dhe emri ti i par që Jovab, dhe si mori një grua arabe i lindi një bir i quajtur Enon, dhe i ati i ti që quhej Zarej, biri të bive të Esavit, dhe ëma e ti Bosora, dhe që i pesti pas Abrahamit. Këndim nga profeti Isaia. Kështu thotë Zoti, ja shërbëtori im do të begatohet, do të ngrihet, do të lartësohet shumë, duke qënë se shumë veta u çuditën me ty, sepse pamja e ti ishte e shfytyruar më tepër se çdo njeriu tjetër, dhe fytyra e ti ishte ndryshe nga ajo e bijve të njeriut. Kështu, ai do të spërkasë shumë kombe, mbretërit do të mbyllin gojën para ti, sepse do të shohin shumë çfarë nuk u ishte treguar kur atyre dhe do të kuptojnë ato që nuk kishin dëgjuar. Kush i ka besuar predikimin ton dhe kujt u shfaq krahu i Zotit? Ai erdhi lart para ti si një degës, si një rrënjë nga një tokë e that, nuk ishte figurë as bukuri për të tërhequr shikimin ton, as paraqitje që ne ta dëshironim, i përçmuar dhe i hedhur poshtë nga njerëzit, njeri i dhembjeve, njohës i vuajtjes, i ngjashëm me dikë para të cilit shihet faqja. Ishte përçmuar dhe ne nuk çmuam as pak,
megjithatë ai mbante sëmundjet tona dhe kishte marrë përsipër dhëmbjet tona. Por ne e konsideronim të goditur, të rrahur nga Perëndia dhe të përulur, por ai u të shpua për shkak të shkeljeve tona, u shty për paudhësit tona, në shkimi për të cilin kemi paqe është mbi të, dhe për shkak të vurratave të ti jemi shëruar. Në të gjithë endeshim si dele, se cili prej nesh ndiqte rrugën e vetë, dhe Zoti bëri që të bjerë mbi të paudhësia e ne të gjithëve. I ke shtrajtuar dhe i përulur, nuk e hapi gojen, si një qenj që e qojnë në thertore, si një dele e heshtur për para atyre që i qeti nuk e hapi gojen. U qua larë nga shtypja dhe nga gjykimi, nga brezi i ti, kush mendoj sa i ishte larguar nga toka e të gjallëve dhe ishte goditur për shkak të shkeljeve të popullit tim. Kishin caktuar të varrosnin bashkë me të pabesët, por kur vdiq e vun me të pasurin, sepse nuk ishte kryer asnjë dhun dhe nuk ishte pasur asnjë mashtrim në gojën e tij. Por i pëlqeu Zotit të rritej me ta, të bënte të vuante, duke ofruar jetën e tij si krijim për mëkatin. Ai do të shikoj pasardhës, do të zgjas gjitet e tij, dhe vullneti i Zotit do të ketë mbarësi në duart e tij. Ai do të shikoj frytin e mundimit të shpirtit të tij dhe do të jetë i kënaqur. Me anë të diturisë të ti, i drejti, shërbëtori im, do të bëjt të drejt shumë veta, sepse do të marrë përsi për paudhësit e tyre. Prandaj, do të ja pjesën e ti midis të mëdhenjve, dhe ai do të ndaj plaçkën me të fuqishmit, sepse e ka përkushtuar jetën e ti, deri në vdekje dhe u përfshi midis keqbërësve. Ai ka mbajtur mëkatin e shumë vetave dhe ka ndërhyrë në favor të shkelësve. Nga zëllo o shterpë që nuk lindje, shpërthe në britma të larta gëzimi, ti që nuk provoje dhimbje të lindjes, sepse fëmijet e së shkretës do të jenë më të shumë se fëmijet e grua së martuar, thotë Zoti. Në vure, në gropën, më të therëm, në erësiren dhe në hijen e vdekjes. Le të vëmëre. O Zot, Perëndia i shpëtimi tim, ditë e natë thira për para teje. Urtësi. Këndimi nga letra e pare e Pavlit, drejtuar Korinthianëve. Le të vëmëre. Vëllezër. Falja e kryqit për ata që u mbasin është marrëzi. Po për ne që shpëtojmë është fuqi Perëndie, sepse është shkruar, do të humbas diturinë të diturve, dhe do të hethtej zjuarsinë të mençurve. Ku është i dituri, ku është shkruesi, ku është kërkuesi kësaj jete, a nuk marrosi Perëndia diturinë kësaj jete, sepse pasi në diturinë e Perëndis, bota nuk e njohë Perëndin me anë të dituris, i pëlqeu Perëndis me marrëzinë e predikimit, të shpëtoj ata që besojnë, sepse edhe judenjtë të kërkojnë shenjë, edhe grekët kërkojnë dituri. Por ne predikojmë Krishtin e kryqëzuar, i cili për judenjtë skandal dhe për grekët marrëzi, po për ata që janë thirrur judenje dhe greke, Krishti është fuqi Perëndie dhe dituri Perëndie, sepse marrësia e Perëndis është më ditur se dituria e njerëzve, dhe dobësia e Perëndis është më e fortë se fuqia e njerëzve. Sepse vëllezër, shikoni thirrjen tuaj, se si pas mishit, që nuk ka ndërmjet ju shumë të ditur, as shumë të fuqishëm, as shumë të fisnikë, po Perëndia zgjodhi marrëzitë e botës, që të turpërojë të diturit, dhe Perëndia zgjodhi dobësitë e botës, që të turpërojë të fortët, edhe Perëndia zgjodhi të ulëtat e botës, edhe të përbuzurat, dhe ato që nuk janë, që të prish ato që janë, që të mos mburet çdo trup për para ti. Edhe ju jeni prej ati në Jisu Krishti, i cili u bë për ne dituri prej Perëndie, drejtësi dhe shenjtërim dhe shpërblim, që si që është shkruar, a i që mburet në Zotin le të mburet.
edhe unë vëlezër kur erdha tek ju, nuk erdha me fjalët të larta, po fjalët diturie, që t'ju tregoj juve dëshminë e Perëndisë, sepse nuk gjykova t'ju bëj të njohur tjetër veç Isu Krishtin dhe këtë të kryqëzuar. Paqe. Paqe. Ane, ane. Pas Matheu e të vëmëre laptime ty o Zot, laptime ty. Edhe si u gdhi gjithë krye priftërinj dhe plejt e popullit, dhan këshile morën kundër Jesuit që ta vrasi. Edhe si e lidhën e quan dhe dhan në duart e pont Pilatit qeveritarit. Atëherë, kur pa Juda, ai që e tradhtoi, se u gjykua për vdekje, u pendua, dhe ktheu prap të 30 argjendët te kryepriftërinjt dhe te pleqt, duke thënë, bëra faj që dorëzova gjak të pafajshëm, edhe ata thanë, ç'pun kemi ne, ti ke për të parë. Edhe ai, si hodhi argjendët në tempull, iku dhe shkoje u varë. Edhe krye priftërinjt, si morën argjendët, thanë, nuk është e udhës t'i vëmë ato në thesarin e tempullit, sepse janë çmim gjaku, edhe si dhanë e morën këshill, blenë me to arën e shtambarit, për të varrosur atje të huajt. Prandaj, ajo arë u quajt arë gjaku, deri në ditët e sotme. Atëheru përmbush që shëthen me antë profetit Jeremia që thot, edhe morën të 30 argjendët çmimin e të çmuarit nga të bitë e Izraelit, dhe i dhanë në arën e shtambarit, siç më porositi Zoti. Edhe Isu i ndenjë për para qeveritarit, dhe qeveritari e pyeti duke thënë, ti e mbreti judejnve? Edhe Isu i tha, ti po thua. Edhe kur akuzohej nga kryepriftërinjt dhe nga pleqt,
nuk përgjigjej fare. Atëherë Pilati i thot: "A nuk dëgjon sa dëshmojnë kundër teje?" Po ai nuk ju përgjigj në asnjë fjalë, kaq sa qeveritari çuditej fort. Edhe qeveritari kishte zakon për të kremte, t'i lëshonte popullit një të burgosur atë që të donin ata. Edhe atëherë kishin një të burgosur me emër që quhej Baraba. Ndërsa ata pra ishin mbledhur, Pilati u tha atyre: "Cili donin të lëshoj juve, Barabain apo Jesuin që quhet Krisht?" Sepse e dinte se e dorëzuan nga smira. Edhe ndërsa ai po rrinte mbi fronin e gjyqit, gruaja e tij dërgoi një njeri tek ai e i tha: "Ti mos i bëj gjë atij të drejti, sepse sot pësova shumë në ëndër për atë." Edhe kryepriftërinjt dhe plejt u mbushën mendjen turmave që të lypnin Barabain dhe Jesuin ta vrasin. Edhe qeveritari u përgjigj e u tha atyre: "Cilin nga këta të dy doni t'ju lëshoj juve?" Edhe ata than: "Barabain." Pilati u thot atyre: "Çta bëj pra Jesuin që quhet Krisht?" Të gjithë i thon: "Le të kryqëzohet." Edhe qeveritari tha: "Pse? Ç'të keqe ka bër?" Po ata bërtitin më tepër duke thënë: "Le të kryqëzohet." Edhe Pilati, si pa se s'ka dobi, po më tepër trazir bëhet, mori ujë e lau duart për para turmës duke thënë: "I pafajshëm jam nga gjaku i këtij të drejti, ju keni për të parë." Edhe gjithë populli u përgjigj e tha: "Gjaku i tij qoftë mbi ne dhe mbi bijtë tanë." Atëherë u lëshoi atyre Barabain dhe Jesuin si errau me shufër e dorëzoi që të kryqëzohet. Atëherë ushtarët e qeveritarit morën me vete Jesuin në pretore dhe mblodhën mbi të gjithë togën e ushtarëve dhe e zhveshën e i veshën ati një robë të gjatë të kuqe. Edhe thurën një kuror ferrash e javun mbi krye dhe i dhan një kallam në dorën e djath dhe ranë në gjunjë për para ti dhe e përqeshnin duke thënë: "Gëzohu o mbreti ju denjve." Dhe si e përshtyn, morën kalamin e i binin kokës së tij. Edhe pasi e përqeshën, i zhveshën robën e kuqe dhe i veshën robat e tij dhe e çuan ta kryqëzojnë. Edhe duke dal, gjetën një njeri, Qirineas, që e kishte emrin Simon. Këtë e zun angari që të ngrej kryqin e atij. Edhe kur erdhën në një vend që quhet Golgotha, që o të thot vëndi i kafkës, i dhan të pi uthull të përzier me vrerë. Po ai, si e provoj, nuk deshi të pinte. Dhe si e kryqëzuan, ndan robat e ti duke hedhur short, që të plotësohet ç'është thën nga profeti: "Ndan robat e mia në mes tyre dhe përveshjen time hodhën short." Edhe duke ndenjur, e ruanin atë atje. Edhe vun si për kokës së ti shkakun e kryqëzimit të ti të shkruar: "Ky është Jesui, mbreti i Judejve." Atëherë kryqëzohen bashkë me atë dy kusar, një në anë të djathtë dhe një në anë të majtë. Edhe një nga ata keqbërësit që ishin varur e shante atë duke thënë: "Nëse ti e Krishti, shpëto veten tënde dhe ne." Po Pietri u përgjigj dhe e qortoi atë duke thënë: "As nga Perëndia s'ke frikë, ti që je në një dënim me të, dhe ne më të drejtët jemi dënuar, sepse morëm shpagim siç na takon për sa bëm. Po ky asnjë të keqe nuk bëri." Pastaj i thoshte Krishtit: "Kujto më Zot kur të vish në mbretërinë tënde." Edhe Jesui i tha: "Me të vërtet po të them, sot do të jesh bashkë me mua në parajs." Edhe ata që shkonin pran e shanin atë duke tundur kryet e tyre e duke thënë: "Ti që prish tempullin dhe për 3 ditë e ndërton, shpëto veten tënde."
në je i biri Perëndis zbrit nga kryqi. Kështu edhe kryepriftërinjt bashkë me shkruesit e pleqt duke e përqeshur atë thoshin: të tjerë shpëtoj, vetën e ti nuk mund të shpëtoj. Në është mbreti Izraelit, le të zbres tani nga kryqi dhe do t'i besojmë. Shpresonte në Perëndin, le të shpëtoj tani në qoftë se e do, sepse tha se jam birë Perëndije. Gjithashtu edhe kusarët që ishin kryqëzuar bashkë me të e shanin. Edhe që nga ora e 6 u bë një errësirë mbi gjithë dhenë deri në orën e 9. Dhe në orën e 9 Isui bërtiti me zë të madh duke thënë: Ili, Ili, lama sabakthani. Që do të thotë: Perëndia im, Perëndia im, pse hoqe dorë prej meje? Edhe disa nga ata që ishin atje kur dëgjuan thanë se ky po thret Ilian. Edhe me njëherë u lëshua një nga ata dhe mori një sungjer dhe e mbushi me uthull dhe e vuri mbi një kallam e i jepte të pi. Edhe të tjerë thoshin: le të shohim në qoftë se vjen Ilia ta shpëtoj. Edhe Isui si thirri përsëri me zë të madh dha shpirt. Edhe ja kurtina e tempullit tek u çarm dysh prej së larti deri poshtë. Edhe toka u tund, edhe gurët plasën, edhe varet u hapën, edhe shumë trupa shenjtorës që kishin vdekur u ngjallën edhe dolën nga varet pas ngjalljes së tij. E hyn në qytetin e shenjt dhe ju shfaqën shumë vetave. Edhe kryeqindëshi, edhe ata që ishin bashkë me të duke ruajtur Jesuin, kur pan tërmetin dhe çpun bën, u friksuan fort e thanë: me të vërtet, ky pas ka qenë birë Perëndije. Ju denjë pra për të mos mbetur trupat mbi kryq për ditën e shtunë, sepse ishte e premte, sepse ajo ditë e shtunë ishte e madhe. Ju lutëm Pilatit të thyen kërcinjt e kembëve dhe të ngrihen andej. Erdhëm pra ushtarët dhe thyen kërcinjt e të parit dhe ati tjetrit që kryqëzua bashkë me të. Po kur erdhën te Isui dhe e panë se tashmë kishte vdekur, nuk ja thyen kërcinjt. Por një nga ushtarët i shpoi brinjin me shtiz dhe me njëherë i doli gjak dhe ujë. Edhe ai që pa dëshmoi, dhe dëshmia e tij është e vërtetë. Edhe ai e di se thotë të vërtetën, që të besoni ju, sepse këto u bën që të përmbushet shkrimi: eshtër nuk do t'i thyhet. Dhe përsëri një tjetër shkrim thotë: do të vështrojnë atë që e shpuan. Edhe atje ishin shumë gra duke vëzhguar prej së largu, të cilat kishin shkuar prapa Isuit nga Galilea duke i shërbyer atij. Në mes tyre ishte Maria Magdalena dhe Maria e ama e Jakovit dhe e Josiut dhe ama e bijve të Zebedeut. Edhe si u ngrysë, erdhi një njeri pasu nga Arimathea me emrin Josif, që edhe ai vet kishte qenë zënës Jesuit. Ky shkoi te Pilati e kërkoi trupin e Jesuit. Atëherë Pilati urdhëroi t'i jepet trupi. Edhe Josifi mori trupin dhe mbështolli me pëlhur të pastër. Dhe vuri në varin e ti të ri, që kishte gërmuar në shkëmbë. Edhe si rrogullisi një gur të madh në derën të varrit iku,
Edhe atje ishte Maria Magdalena edhe Maria tjetër, duke ndenjur për balëvari. Të themi të gjithë me tërë shpirti dhe me tërë mëndjen tonë, le të themi: O Zot, i gjithë pushtetshëm, perëndjetërve tanë, të lutemi të dëgjojmë, mëshiro. Mëshiro na, Perëndi, sipas mëshirës sate të madhe, të lutemi të dëgjojmë, mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për të krishterët, shpresëtarë dhe ortodoksë. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Lutemi edhe për kryepiskopin ton Anastasin. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për vëllezrit tan, priftërin, tiro monakët, tiro dhjakonët, konat monakët dhe për gjithë vllazërinë tonë me Krishtin. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falet të mëkateve të shërbëtorëve të Perëndisë, gjithë të krishterëve shpresëtarë dhe ortodoksë që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për të lumturit dhe gjithmonë kujtueshmit themelues të kësaj shtëpie të shenjtë, dhe për të retrit dhe vëllezrit tanë të parafitur ortodoks që prejnë me shpresë këtu e kudo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Lutemi edhe për ata që sjellin pemë dhe bëjnë punë të mira në këtë kishë të shenjtë dhe të gjithë nderuar, që mundohen që psalin dhe për popullin që qëndron rotu dhe prejt prej te mëshirën e madhe dhe të pasur. Mëshiro, Zot. Se ti e Perëndi mëshirues dhe një lidashës dhe ti ta drejtoj me lavdine, ati të pirit edhe shqipit të shenj, sa një e për herën jetët e jetëve. Amin. Bërë në të denjë, o Zot, që të ruajmi këtë ditë pa ndonjë mëkat, i bekuar je, o Zot, Perëndi i jetërve tanë, dhe emri yt është i imnuar dhe i lavdëruar në jetë. Amin. Le të jetë, o Zot, për të dhimi yt mbi ne, sikur se kemi shpresuar tek ti. I bekuar je, o Zot, mëso më porositë tua. I bekuar je, o Krye Zot, bëm të mençëm në porositë tua. I bekuar je, o i shenjtë, ndriço më me porositë tua, o Zot. Mëshira jote është për jetë, mos i hiq syt nga veprat e duarve të tua. Ty të ka hije lavdërimi, ty të ka hije himni, ty të ka hije lavdia, atit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për herë e një jetë jetëve. Amin. E ta plotësojmë lutjen tonë të mbrëmjes ndaj Zotit. Për krah në shpëtona, më shirona dhe ruajna, o Perëndi, me hirin të. Më shiro, Zo. Tërë mbrëmjen të përsosur të shëjnë të pajshme dhe pa mëkaqme, le t'ja lypim, Zoti. Ana, që ju dhe heqës besnik, ruajtës të shpirtrave dhe trupave tanë, le t'i lypim, Zoti. Ana, o Zot. Ndjesë dhe falit të mëkateve dhe të fajeve tona, le t'i lypim, Zoti. Ana, o dobishme për shpirtra tanë dhe paqe për botën, le t'i lypim, Zoti. Ana, o Zot. Që të
të kalojmë në paqe dhe në pendim jetën që na mbetet, le t'i lypim Zotit. O na o Zot. Barim të Krishterë të jetëson, pa dhimbje faqe bardh, me paqe dhe mbrojtje të mirë, për para që katore së frikshme të Krishtit le të lypim. O na o Zot. Të të rëshëjnë, të pacënuarën, të përmibekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë, Hilindës edhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët duke kujtuar, vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis letja parashtrojmë. Të gjithë dhe në shpirtin tërë. Rjeta në letja ulim No.
themele të forta dhe ajo nuk do të tunde. Dice dhe në varin trupërisht, duke dashur vetë umbyllë, o Perëndie dhe Zot, ti pa përshkruari, i pa caktuari. Thank you.
Ζούμε σε μια περίοδος κλειδί. Jetojmë në një kohë e cila është kohë e vështirë, e ashpër. Οι άνθρωποι θαυμάζουν τη δύναμη και τη σοφία. Njerëzit admirojnë forcën, urtësinë, diturinë. Δυστυχώς όμως μια δύναμη γεμάτη αλαζονία. Për fatin e keq është një forcë e mbushur plot me diçka arrogante. Μια σοφία γεμάτη μίσος. Një urtësi dituri e cila është e mbushur plot me urrëtia. Η δική μας η πίστη με τη δύναμη του Σταυρού κάνουμε μία αντίσταση. Besa jonë me anë të fuqisë që jep kryqi bën një rezistencë ndaj kësaj. Μιλάμε και εμείς για μια σοφία και για μια δύναμη. Φλάσιμ edhe ne për një fuqi dhe për një urtësi dituri. Αλλά για μια δύναμη γεμάτη ταπείνωση. Po për një forcë fuqi e mbushur plot me përunjësi. Για μια σοφία γεμάτη αγάπη. Për një urtësi dituri e mbushur plot me dashuri. Αυτό είναι το μεγάλο πλεονέκτημα που μας έχει δώσει ο Χριστός. Δε κύς αβαντάζει η μάθηση νέβε να καδέ να Κρίστη. Να μετέχουμε σε αυτή τη διαμαρτυρία αγάπης. Το μάρι πιέστα τε πρωτές δασουρία. Να είμαστε πρεσβευτέ της αγάπης. Τι είμαι δερμιετάρ τε δασουρίς σε τι κτου. Δεν υπάρχει κάτι πιο μεγάλο και πιο όμορφο. Νουκα τίτσκα με το μάδε δε με το μπούκουρ σε σα κιο γε. Βεβαίως, για τους Εβραίους, ο Σταύρος ήταν μορία. Κρύψη për τα Εβραίους σιγουρίστ ήστε διτσκά εμάρ, μαρζή. Αλλά για μας παραμένει πάντα η σοφία, η δύναμη, αυτά που μας οδηγούν στον αγιασμό. Που περνέν γέλε σαέρ, ουρτασί, φουτσί, ατόχε να τσόιν τρε σεντερίμι δε σπετίμι τόν. Που μας κάνουν πράγματι ελεύθερους ανθρώπους. Να μπέν κτώ με τη βερτέχε ότι είμαι νιέρες τελείρ. Με όλη μου την καρδιά, αδελφοί μου. Με τη γη ζέμπρον τι με ευλέζρυθ εμή. Εύχομαι να χαρίζεις όλους μας. Και ζώτητ να φάλ και τη γίδβε ναι. Αυτή τη δύναμη και τη σοφία ο Θεός. Κτε τα υφουσί δε κτε τα ουρτασί τε τι. Να χαιρόμαστε αυτό το μεγάλο δώρο. Τε σιόιμ κτε τα υδουράδ κάσ τε μάδε και αή νέβε να χαμπέρ. Και με την παρουσία μας. Με την σιωπή μας. Με το λόγο μας. Δε με αυτά τα πράξεις μας. Βέπρα τόν, πρανήν τόν, φιάλεν τόν, χέστιεν τόν. Να ακτινοβολούμε αυτήν την ελπίδα για το μέλλον της ανθρωπότητας. Τι άπιν πικρίστ ρεζατήμι να ξέσεις πρέσα περ τα άρδμε να νιερζήμι. Η αγάπη τελικά. Δασουρία νο φουνθάρε περ φουντουμίστ αγιώκα περ τα πάτω τα τριούμφιν εσάι. Αγιώκα περ τα φυτούαρ. Σεψέ τα νιπεραντία βέτ έστε δασουρή. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Shenjë përëndi, shenjë të fuqishëm, shenjë të pavdekshëm, shirona. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të shenjë, tani e për herën, i e tjetëve, amin. Trinije të rëshenjë, më shirona, o Zot falna mëkate tona, o Zot i madhë ndjej pa odhësi tona, o i shenjë të vështro dhe shërosë mundje tona për emrin tënd. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të shenjtë, tani e për herë e një e tjetëve, amin. A ty ynë që jeni qiejt, u shenjtë rovë të emryt, artë mbretëria jote, u bëvë të dëshira jote, si në qiejt ashtu edhe mbide, bukën ton të përdiqme, jep në neve sot, dhe falë në fajet tona, si kurse edhe ne u afalim fajtor vetanë, dhe mos në ashtirë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, e Atit e Birit edhe Shpirtit të shenj, tani e për herën jetët e jetëve. Amin. Uja. Oh.
të shëjtën, tani e për herëj në jetën dhe jetëve, amin. Kratë mirë o prurëse, duke qëndruar pra në varit, ëngjëlli u thëriste. Mirë o tuka në jetër dekurve, o Krishti u tregua, i huaj për prirë. Që është i bekuar gjithnjë tani e për herën jetë të jetëve. Amin. O Zot Perëndi, forco besën e shenjtë dhe të pulluar të krishterëve shprestar dhe ortodoks, bashkë me kishën tënde të shenjtë, enurin qytetin, vendin në jetë të jetëve. Amin. E për mi shenjtë hylindës e shpëtona, më të nderuarën se kerubimet dhe më të lavdëruarën pa krahasim se serafimet, që pa u cunuar linde fjallën përëndime të vërtet të linde se në ty të madhërojmë. Lavdi më ty, o Krisht përëndia yun, lavdi më ty. Lavdi atit e birit edhe shpirtit të shenjë tani e për ere një jetë jetëve, amin. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot, beko krye Zot i shenjë. A i që për ne njerëzit dhe për shpëtimin tonë pranoj pësimet e të mershme, kryqin jetë bërës dhe varimin truporisht me dashjen e ti, Krishti Perëndia yni vërtet me ndërmjetimet të nënës së ti të pacënuar dhe krejt të papërlyer dhe të shenjtë, me fuqinë e kryqit të çmuar dhe jetë bërës, me mbrojtjet e fuqive qielloje të çmuara të patrup, të nderuarit e lavdëruarit profetit pararendësit dhe pagëzorit Joan, të apostëve të shenjtë të dëgjuar dhe lavdëruar, të martirëve të shenjtë të dëgjuar dhe mundës të shkëlqyer, të etërve ta në shënar dhe hyprurës, të i prindërve të shenjtë të drejtë Joakimit dhe Anës, dhe të gjithë shenjtorve, në mëshiroftë dhe në shpëtoftë, si Perëndi mirë dhe njeri dashës. Me uratë të etërve tanë të shente, o Zotë Jezu Krist Perëndi, me uratë të krye Zotit tonë të shente, o Zotë Jezu Krist Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Për shumë vjetë të gjitheve me fukin dhe urtesin e krykitë.